Atëherë kemi një pyetje që thot namazi në robet ose me robet që kanë foto, fotografi. Duke qenë se figurat e gjalla nuk lejohen, a mund falet namazi, a lejohet namazi, apo është i sakt namazi i cili falet me bluze, këmisha, robet cilat kanë figura të gjalla. Është vërtet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadith është e Buhariut dhe Muslimit, nga Abdullah ibn Abbasi ku thot la yadkhulul malaikatu baytan fihi kalbun wala sura. Nuk hyn thot melekët, thot pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam, nuk futen melekët në një shtëpi ku ka qen dhe ku ka fotografi, ose më mirë themi ku ka figura të gjalla, sepse mund të jenë piktura, fotografi të sotme, ose mund të jenë dhe skulptura, aq më keq skulptura. Megjithatë dietarët e kanë ndarë mes figurave të gjalla të cilat varen në përmure dhe kujdesesh për ta, u jep rëndësi të veçantë, dhe figurave të cilat janë pjesë e jo rëndësisë. Mund të shkelen, mund të bëhen pisë, mund t'i hedhësh, domethënë nuk kanë rëndësi të veçantë. Ktu tash i futen dhe figurat nëpër rrobe, siç janë figurat për shembull në lodrat e fëmijëve. Lodrat e fëmijët luajnë edhe i hedhin diku atje. Pra nuk u jepet rëndësi. Shumë prej ulemave kanë bërë dallimin pra mes figurave të gjalla të cilat vendosen diku aty dhe nuk luhen fare, u kushtohet rëndësi që do thotë me kalimin e kohës to figura janë shkak madhërimi. Mund t'i madhërosh ato e kështu me radhë. Dhe figurave të cilat shkojnë dhe vinë hidhen, këto thotë nuk kanë statusin atyre figurave. Po në robe është e njëjta gjë. Disa dietarë kanë thënë është mekruh, shumica ulemave ka thënë është mekruh që njeriu të ketë robe të cilat kanë figura të gjalla. Një pjesë e dietarëve kanë thënë që është haram, edhe pse është pakic. Për shpretyre për shembull Imam Ebul Khattabi të prej mezhebit Hambeli, ka disa prej Malikive, ka dhe disa prej Hanefive që bëjnë mekruh tahrim, pra nuk është haram i madh, por është haram, dhe më thënë që nuk vjen më argument të drejt për drejt, ose më themi më argument që ka jekin brenda. Atëherë, qëfar ka thënë ulemat? Duke qenë se një pjesë ulemave, ose shumica ulemave ka thënë është mekruh, një pjesë të dhe është haram në vetë vetë veprimi, por jo namazi, dhe më thënë, nuk ka lidhe me saktësin e namazit. Pse? Sepse namazi në tërsin e vetë, është një adhurim që i ka plotësu kushtet, që nga selami e deri të tekbiri. Pra, mund të falesh një namaz me këtë lloj robe, që mund tjetë me kruh të një pjesë ulemave, apo ka gjunah, gabim, në një pjesë tjetë të ulemave, për namazin në vetë vete është i sakt. Kjo, do më thonë, është shumë rëndësishme, sepse shumë prej njerëzve mendojnë se namazin nuk vlen. Vlefshmëria namazit është diçka tjetër, dhe gabimi njeriut për këtë punë, më thënë, është diçka tjetër. Pra, që varion nga mekruhi deri tek ndalesa e rreptë. Shumica e ulemave e kanë bërë mekruh sepse hyn tek ato figura të cilave ti nuk u jep rëndësi, përderisa ato do të bëhen të papastra, mund t'i lash, mund t'i hedhësh, deri dhe mund t'i shkelësh me këmbë. Pra nuk janë si figurat që vendosen në mur, vendosen diku aty dhe u jepet një status veçantë, derisa shkon në formën e madhërimit.